përsirë nuk mund jetë kurrë këtë. Ke premtuar që do të më plotësosh çdo dëshirë. Do martohem. Inein ose Pamend si dashuria. Besnik Bisha sill në kinema një histori të pazakon dashurie, bazuar në romanin e Besnik Mustafaj, Vera Pakthim. Sa bukur e flit ke gjuhën e zërave. Autori, i cili ishte skeptik në fillim për ekranizimin e veprës, pas shijimit të filmit, ka këtë mendim. Unë nuk e kam parë kur këtë roman si film. Do të thotë që kur Besnik Bisha pati idenë për ta bërë film, unë reagimi i parë ka qenë nuk bërë. Kaloi kaq kohë. Ç'ti bash? Kështu e kam thënë. Kaloi vet. E di. Distancën e një njeriu që nuk ka lidhje drejt për drejt me veprën, pavarësisht se është romani im, por kam flasë për filmin, mu ka përqyë shumë filmin dhe nuk kam asë një skepticizëm. Regjizori jep arsye, çfarë ngacmoi nga ky roman për ta kthyer në gjuhë filmike. Shkria ka mbaruar. Gjeta fenomenin e pritjes pak të pakuptimit deri në, domethënë deri në budallallik, i gjë i cili peshër nga ne vlerësohet si një fenomen pozitiv, si një diçka që e dobishme. Vetëm spuntoj parë që kjo që mua më duk një gjë jo normale që të rrimet presim, se të vi një ditë e mirë dhe vuajm. Historia e dashurisë zgjat 30 vite. Anila Bisha i jep frymë Sanës. Ajo ndan rolin me të bijen Rean, e cila jeton ëndrrën e dashurisë në moshën e rinisë, ndërsa Sana vazhdon të pres dashurinë për Gorin, i cili jetësohet nga Neritan Liçaj për 3 dekada. Veprimi i kotë është se pse personazhi i Sanës sakrifikoi gjithë jetën e saj për dashurinë, në kuptimin që u mbyll brenda guaskës së saj dhe nuk shikonte përtej dritares së shtëpisë së saj, në kuptimin që jeta është e bukur, jeta vazhdon, njeriu duhet të reflektojë, nuk duhet të nënshtrohet së keqës. Emocioni veçantë kanë qenë skenat që kam me maman time, që shpeshherë më dukeshin pak komike në fillim kur i mendoja në kokë, por kur fillonte ai çaku dhe aksioni, ndryshonte çdo gjë dhe duke i pak e pabesueshme që njeriu mund ta kontrolloj veten në këtë lloj situatash. Besnik Bisha pranon se të bie në Rean. E përfshiu në film fillimisht si ngjashmëri me të ëmën, por më pas e befasoi edhe në aktrim. Vajza ishte një zgjidhje në kuptimin pas një, jo një gjetje e madhe, janë dy kohë, janë dy moshë ndryshme dhe më qënë se i me pi janë shumë me të ëmën, ishte një lojë zgjidhja që të për problemin, pastaj problemi e rritë tila jo në befasoj, është një aktore shumë e mirë, shumë e mirë. Pas premierës ku morën pjesë kinas të aktor dhe dashamirës të kinemas, filmi do të vazhdoj të shfaqet në kinema për një javë.